O Albion, a mendon edhe ti që profa është të king edhe star? Jo, s'menoj. Nuk menon? Jo. A ka nai king, a nai queen atë të jo asko? Unë menoj që profa është lejtari fort. Po? Mrena kësaj shpije. Edhe kisha pas shef që përderi sa jo mune mrena shpije, se nuk e dit asha dalun për para del profa. Po përderi sa jo mune mrena shpije, kisha pas shef që edhe profa mu kon loj se... Më shkon debati me to, sa do që është debat din zetë në ashta, po në fund e shofë që... Ka me të vytë për lojën tonë, da? Më vynë për lojën, da. Qashtu ke thonë, ka me më vytë për lojën. Qashtu da, po të më vynë. E ke cilësu profën si ushtari jote? Jo, në ushtarë s'ku më thonë, veç po thëmë që lojën se këto, mundet me thonë se cili me më hu, po se cili këto e ka një farë mendimi ose një farë loje që shme thonë para pregatit, me se që shme vazhdu rukëtimin këtë mrena. Se s'ma mermenja që ka hina njoni prej banorve me thonë veç po hi ndodhi, shka ndodhi, ose për pos Katerinës që ta e marrë me shiu këtë eksperiencë, okay. Kjo është një shka tjetër. Po për deri sa unë këm hi këto, edhe bile këm thonë që du me mri edhe në finale edhe me mri qmimin, do me thonë që unë e ku marrë këtu me një lojë temën, edhe në basë debatev që i kam unë e mrena në shpi me banorët, profën e shofë si lojtarë që mund me më shku me lojën temë. mirë banorë, po i pës pak ta starat që i kam në studio, ku ja japim fjallën analisave, të lutëm profë se... Me që mu përmend... Po e zgjasim shumë. Po, a mu me që mu përmend emri vesh një replikë dvogë. Hajde shkurt, lutëm. Më falj. Prof, nuk jenë parlament që nëse të përmendet emni me marrë drejtën në replikës. Ju jini, prof, ju jini 24 orë para kamerave, mos e shfrytëzoni edhe primin me bo si 24 orëshin, sepse gjatë primit në pikat shkurta mundohem i folë ato që ka ndodhë gjatë javës. Qëpse kam jetë që sonë të në prime, me i zhjithë këj debatet, atëherë po bojmë veç me prima dhe mos jetoni aty. Nëse ne prish pun, këtë në pytje dhe më thonë 20 sekunda. Me prish pun nuk prish, po me ndresh hiqe hiqe. Shpo të gjojtë. Ma vonë në dinë, e shenë në prizë. Mirë, letë e përfundojnë profa dhe edhe 20 sekunda që të tha, edhe vazhdojmë tani me analistat. Prof? Jo, kështu thonë për Albionën, nuk u konë diçka shumë e madhe ajo pjesa që nuk e kumë dëgju, po nashta qaj keq kuptimi, thjesht nga ka bo matë dhe menë shumë që zarfa tjerë kur dvinë, do me thonën më kumë pak matë kujdes shumë, e për pjesën tjetër për Albionës faleminderit shumë për vlerësimin, e respektoj shumë. Okej, faleminderit shumë edhe juve tash, po i dëgjojmë edhe analistat. Ante, një komend, përshëndetje banorë, përshëndetje, me mbani përshtipje që profes ma te për i ma me rëndësi është më thanë mendimin e vetë se sa me ndëgju që ka pëjthojmë na. Një, për ndryshe ka qenë shumë simpatik në këtë javë, është bo profesori ma i famshëm në Kosovë.